të gurve. Po, shumë, kjo ishte pytja. Po, dhe më shtu, diska? Me qënëse dhe mjeku e përmendi për pehan e ujit, kemi pasur shumë pytja dhe në inbox në lidhje me numrin e pehas së ujit, cila do ishte normalja, me qënëse në 3-4 të ndryshëm, pra me 7.7, deri në 8-9, cila do ishte idealja që do ishte për konsumim dhe për shëndet të veshkës që të konsumojë. Po, më herët në preventive, cekëm se uji natural është më i miri. Këto ndryshimet e pehas të zakonisht ndodhin gjatë infekcionet dhe gjatë problemet të ndryshme metabolike. Kështu për shembol të kë diabetisharet, që doktori dhe më thënë është edhe internist edhe din që kanë problemet, aty kemi acidifikim të urinës e kështu me radhë. Në të rrasë du të intervenohet që të regulohet pH-ja e urinës, për shembull këta diabetiqarët në stadet më të avansuara të smundjes kalojnë në një gjendje ketoacidoz, e kështu me radhë, e cila, do me thënë, e kanë të acidifikuar urinën. Por, për auditorium, unë mendoj për vete, personalisht për auditoriumin, do të ishte më rëndësi të adinë që ata duhet të konsumojnë ujë natural, do me thënë duhet të konsumojnë 2 litra ujë natural, e pastaj çështjet specifike duhet të konsultohen, qoftë me nefrologun, qoftë me urologun, pasi që edhe infekcionet, për shembull thamë se ma herë me kasti ceka, ekzistojnë disa bakterje si që janë emrat ashtu i kanë, zdi si mi thjeshtu, proteus, esheria kuli e tjera e tjera, që ka një enzim ureaz. Ato e zbërthejnë urin në amonium, joni amonium edhe hidroksida, ato shkaktojnë, pastaj urina do të jetë, do të anoj ka bazike, do me thënë, pH-ja do të jetë me lartë. Por kjo pastaj është vetëm detyre, do me thënë, mjekut profesionalisht. Po, doktor. Po në lidhat të pH-ja, është me rëndësi pH-ja urinës që me qenë 4-8, gjdo rënje nivellit pH-s do t'i favorizoj krijimin e gurve, po gjithashtu edhe ngritja e pH-jes respektivisht afërtitqit. Atëherë, mundësia e intervenimi me medikamente që i përmenda që si janë citratet e kaliumit, që gjindën preparate farmaceutike e mbanatore, do t'i ndimoj në regullimin e pH-s e urinës dhe kështu që do të zvoglohet apo do të kemi parandalim të krijimit gurve. Nëse kuptova mirë, vetëm për shikues po duhet të qenë i qartë, me qenë se në treg ekziston ujë me pH 9, 8, po ka edhe me 7, tash, nëse pH-ja normale është 7, nëse ne konsumojmë 9, a do të shkaktojmë problem diçka, apo do të ndihmojmë veshkën të të jetë e shëndetshme? Po, mund të përgjigjem, tash, në varësi është për lloj të gurit, në qëfar pH-ja krijohet, atëherë do të egzaminohet, në analist urines, do të egzaminohet kristale, qëfar tipit të gurit, a është kalcium oksalat, a është kalcium fosfat, apo është nga acidiorik, atëherë edhe do të miren citrate të cilat e regullon pH-jen. Ta është në një pH acidike, normalisht një ujë me pH më të lartë do të ndikon në nivelizimin e pH-së urinës. Pra është rëndë e rëndësishme regullimi i pH-së urinës. Po, shumë bukur e tha, do me thënë gurët janë atë shumë, se nuk është vetëm një lojë gurëve. Kemi gurët përsham nga acidiorek, e naturasën përsham nëse miret ujt i cili ka pH më të lartë, normalisht që e zbërthejnë gurët. Mirë po në qovë se ka gurë strovet. Edhe merë ujë me pH më të lartë, atëherë do të përkecoj gjendjen. Do të përkecoj gjendjen. Kjo e shte që ka kërpoj. Sepse ajo pastaj precipitojnë në qovë se për shembol kemi gurë strovet edhe rritet pH-ja e urinës, atëherë do të përkecoj gjendja. Ose e kundërta, në qovë se për shembol ka gurë nga acidiorik e acidifikot urina, nuk është e zhjë. Kemi kalu një orë, ka shku biseda dhe një temë shumë e mirë dhe nevojshme dhe qatë shumë